Mbeturinat e kryë qytetit nuk do të mbeten më problematike për banorët përreth. rreth. Krerët e bashkis kanë vendosur të përmirsojnë rezikun e deri tani shumë të djegjes së plerave, problem kjo për shëndetjen e të gjithë kryë qytetit. Një mpjan termik do të bëj përpunimin e plerave, por do të cjell dhe përfitimin e energji. Riciklimi i plerave me instalimin e impjanti do të sjell një industri të dytë, nga cila mund të prodhohet edhe letër. Drejtori i punëve dhe shërbimeve publike, Ervin Treza, thotë: edhe të bëjmë një implant i cili të bëjë për punim modern të plerave, mos të ndot ambientin dhe dhe më në fund që të ketë dhe tirana si kërë qytet përëndimor, kërë e Europian që është ketë kete tirana një implant për punimi modern të saj, mos të trajtojnë kështë që trajtojnë dhe në tajnë trajtojnë thjesht për për të i heqën nga tirana po ndërkoj të qohet në një fushë shumë afer tiranës implantet mundet që të bëjnë seleksionimin e, e plerave në disa, në disa kategori, qelqurinat veç, plastikat veç, mbeturinat dushimore veç, dhe nga këto prodohet energji, ose mund të prodohet edhe letër. Bashkja janë në bisedime me firmat të ndryshme ku mendohu të jetë koperim Gjerman e Luxemburgas. Ky projekt kushton 32 milion dolar dhe pas caktimit, instalimi këti impjantis gjatë afërsisht 18 muaj.